Policia Vlorës ka bërë të ditura detajet e operacionit për heqjen e kamerave të vendosura nga grupet kriminale me qëllim edhe kontrollin e lëvizjes në qytet. Kolegu Edi Rutçi do na përcjell më shumë informacione. Edi, të përshëndes, cilat janë detajet më të fundit që ti ke? Është një aksion i policisë Vlorës i nisur rreth orëve të para të mëngjesit të sotëm, fill pas Shkodrës, ka qenë një indicie e policisë shtetit që është rritur edhe në qarkun e Vlorës. Aksioni ka filluar fillimisht në qytetin e Vlorës dhe mbrëmjen e sotme kemi një rezultat, le të themi, para prak të aksionit e pasi ky do të vijojë edhe në ditët në vijim. Janë 16 kamera sigurie me njohje fizike të personit në fjalë, të cilat janë vendosur, le të themi, në zona të ndryshme në qytet dhe mund të përdoreshin nga eksponentë të krimit për të kontrolluar lëvizjet e policisë, gjithashtu edhe për të ruajtur, le të themi, për të mbrojtur nga grupet e tjera të cilat janë rivale. Këto kamera janë vendosur në pozicionime të ndryshme në qytetin e Vlorës, pikërisht nga këta persona për të bërë të mundur, le të themi, mbrojtjen e tyre dhe nga grupet rivale, dhe në pas janë identifikuar nga policia e Vlorës, janë hequr prej vendeve ku janë vendosur dhe janë sekuestruar. Policia e Vlorës bën me dije se këto kamera janë vendosur kundështime me ligjin dhe të nojnë privatsin e shtetasve të tjerë, pasi janë të vendosura në apsira publike që nuk i përkasin do një individi apo biznesi. Pra nuk janë kamera të vendosura nga bizneset në zonë, apo nuk janë kamera të vendosur pran shtëpive të individve apo shtetasve në fjalë, por janë kamera të vendosur në apsira publike, në ato apsira të cilat i përkasin qytetarve, lëvizin qytetarët, lëvizin automjetet, dhe nuk lëvizin, le të themi, nuk lëvizin antarët e bandave kriminale apo nuk i përkasin në bizneseve të caktuara në zonë. Është një situatë, është një aksion i cili pritet të vijojë edhe në ditët në vijim dhe pritet kemi një numër më të madh kamera sigurie të evidentuara pasi burimet e policisë së Vlorës bëjnë me dije se numri i këtyre kamerave të sigurisë pritet të jetë shumë herë më i lartë ndoshta edhe se Shkodra. Presim ndërkohë informacione të mëtejshme në ditët në vijim edhe nga policia e Vlorës, të teksa numri i kamerave të sigurisë i sekuestruar ditën e sotme do të mbetet të 16 dhe në pas të nesërme do të nisë edhe një fas tjetër e këti aksioni e cila pritet të vazhdoj dhe të kemi një verdikt final për numrin e kamerave të sigurisë të cilat priten të sekuestrojnë. Ndërkohë, Edi, ka ndonjë sinjal policia se nga kush mund kanë ardhur vendosja këtyre kamerave, kanë nisur në kontroll, ka ndonjë të shoqëruar në polici arrestime? Deri më tani, të faktën, si që deklaron edhe policia e Vlorës, mbetet e diskrete në dhënje në informacionin, mbetet e fshet për mos të dekonspiruar në total informacionin në fjalë. Kamerat e sigurisë janë të vendosura në apsira publike, të cilat janë shumë thjesht të evidentuara dhe nuk ka personat të cilat janë të ndjekur apo mund të do të qojnë për para drejtësisë në lidhje me vendosjen e këtyre kamerave të sigurisë. Gjithashtu më konfirmohet se një pjesë e aksionit në fjalë është edhe kontrolli i imtësishëm i disa kamerave të sigurisë të cilat janë vendosur nga vetë policia e Vlorës në shumë pikat të qytetit. Për edhe 2 vite në rrugët të kryesore janë vendosur kamera sigurie nga policia e Vlorës, edhe për këto të fundit është ushtruar një kontroll edhe në adresat e IP-ve të këtyre të fundit apo në frekuencat, pasi mund të kemi, le të themi, futje të valve pirate apo edhe ekspertë IT-së të cilat janë futur në to për t'i kontrolluar dhe për t'i disponuar në pas krimit të organizuar dhe personave të cilët kërkojnë të mbrohen nga bandat rivale ose kërkojnë të kontrollojnë lëvizjen e policisë së Vlorës dhe kanë gjetur këtë mënyrë për ta kontrolluar atë. Qartë, Edi, falenderoj shumë për raportimin. Ju faleminderit juve.